Turizmi mbetet një shtyllë e rëndësishme për zhvillimin e rajonit të Lezhës, por më parë duhet ndërtuar infrastruktura e munguar dhe nevojshme në shërbim të këtij sektori. Për Fran Frrokaj, kandidati Aleancës për punë dhe dinjitet në Bashkinë e Lezhës, kjo është pika nga do të nisë programi i tij për turizmin. Lezhë teorikisht dhe në të veçantë Shëngjini në vitet e shkuara, po unë besoj që me një menaxhim më të mirë të ardhmes i ka mundësi të prodhojë vetë fondet për të menaxhuar hallet e veta, problemet e veta. Në takimin me banorët e lagjes Margjonaj në Shëngjin, kandidati Frrokaj premtoi se ndërtimi i rrugës që të tërgon drejt Ranës së Hedhun, shërbimi i pastrimit dhe zgjidhja përfundimtare e problemit me ujin e pijshëm do të jenë investimet e para që do të kryhen për këtë zonë. Në vitin në 6 muajin e parë, sistemi ujit pijshëm për zonën tuaj dhe sistemi i pastrimit do të jetë mbaruar. Dhe brenda 2 vjeçarit parë do të jetë mbaruar rruga. Te ta keni garantë.